kalën kodin penal të shoqërisë dhe që më pas u izoluan nga civilizimi. Cilado qoftë shkuara e tyre mbrapsht, të gjithë këta individ kanë fituar admirimin ton për guximin e padiskutuar të artistëve të tyre. Një mbrëmje të vitit 1962, vëllezërit Anglin dhe Frank Morrissey u aratisën nga burgu i Alcatrazit. 6 muaj më vonë, John Paul Scotti notoi përmes rrymave të tmerrshme të gjirit të San Franciscos drejt bregut. John Dillinger ishte njeriu më i kërkuar i Amerikës në kohën kur ai kreu një aratisje të guximshme nga burgu i Contessa Indianës. Mary Bryant u dërgua deri në fund të botës, derisa më në fund fitoi lirinë. Të gjithë këta kriminal kërkuan me çdo kusht lirinë dhe sfiduan hekurat e burgut për ta fituar përsëri atë. Ndër vit autoritetet amerikane kanë ngritur një sër burgjesh të sigurisë lartë. Më famkeqe është ai i Alcatrazit. A i shtrihet në 2 km torturuese lart bregut të San Franciscos. Vetemri i tij Alcatraz shënjon vrasdësinë dhe humbjen e shpresës. Shkëmbi, kështu u quajtë më vonë Alcatrazi, kishte një reputacion të frikshëm për para se aty të mbrinin të burgosurit e parë. Edgar Hoover e kishtë konceptuar atë si burgun me mbikëqyrjen maksimale dhe privilegjet minimale. Të dënuarit që mbritën të parët ishin gangsterët më të dëgjuar të kohës, si Automatiku, Kelly Roy Gardner, apo dhe vetë Zoti Al Capone. Asnjë prej këtyre maestrove të botës së krimit nuk mundi të aratisej nga shkëmbi. Përpjekja e parë e rëndësishme për aratisje u shënua në 1946 dhe përfundoi me betejën e Alcatrazit. Për afro 48 orë të dënuarit u rebeluan kundër gardianëve në një kryengritje të armatosur të mbushur me vrasje. Gardianët arritën më në fund të çajnë përmes tasëve të vendosur nga të dënuarit dhe të mposhtin kryengritjen. Falënderime të merituara për këta gardian, dy prej të cilëve ranë në betejë dhe afro 15 të tjerë u plagosën. Ndërkohë në morgun e burgut ndodhen 3 të dënuarit të cilëve ju morën për herë të fundit shenjat e gishtërinjve. Një fund i merituar kundër egërsisë në Alcatraz. Taratiseshe nga Alcatrazi ishte mjaft e vështirë, para së gjithash për shkak të sigurisë lartë. Bëhet fjalë për një personel prej mëse 150 burrash, 100 prej cilëve ishin gardian, ndërsa numri të burgosurve nuk i kalonte 300 vetët. Megjithatë, pengesa kryesore e shkëmbit ishte uji. Shumica e njerëzve nuk mund të notojnë për 2 kilometra, dhe kjo shtrirje e këtij deti të pashpirt përshkohet nga rryma aq të forta sa mund të zbrapsin edhe të aratisurit më të vendosur. Të burgosurit mund të shihnin, dëgjonin, madje edhe të nuhasnin lirinë përmes xhirit, por nuk mund ta preknin atë. Shkëmbi nuk ishte më aq mikpritës nga brenda. Qelitme nga një person rritën mjaft ndjesinë e izolimit. Në vitin 1962, tre njerëz mposhtën sistemin Alcatrazit. Frank Morris, një ajdut bankash, kishte mundur të aratise 11 herë nga burgjet të tjera, përpara se të mbrinte në Alcatraz. Vëllezërit Anglin, Clarence dhe Johnny, nga Raskini i Floridës, kishin vjedhur një bank në Alabama. Edhe ata ishin aratisur disa herë. Because of their escaping from reform school. Për shkak të arratisjes së tyre nga qendrat e reformimit, burgjet shtetërore apo atyre lokale, John dhe Clarence Anglin përfunduan në Alcatraz. John and Clarence Anglin wound up on Alcatraz. Menjëherë pas mbritjes në vitin 1961, Alan West, një djalosh i dënuar, i ftoi ata të bashkoheshin në planin e arratisjes. Anglinët punuan së bashku si një skuadër, ndërsa Westi dhe Morris në një tjetër. Secili prej tyre kishte në qeli një gjy pajrimi me përmasa 10 me 20 cm. Plani bazë ishte të deportonin përmes betonit në anën e pasme të qelive për të futur në korridor me qëllim që të hapnin në rrugën deri në fund të murit të qelisë dhe jashtë gypave të ajrimit. Ventilation ducts.
Veglat kryesore të punës që përdorën ishin lugët e mprehura. Clarence Englin dhe tre taratisurit e tjerë gërmuan secili muret e qelive vetjake, duke u kujdesur njëkohësisht që puna e tyre të mos diktohej nga gardianët. Reputacioni i shkëmbit si një fortese pathyeshme nuk i përgjigjej vetë strukturës së godinës. Të çojë Cimento nuk ishte dhe aq e vështirë sa mund të besohet. Ka disa vende në qelitë e burgut në cilat betoni mund të shkëputet vetëm duke përdorur gishta. Gërmimi kërkon muaj të tërë pune. Duket se pothuajse gjysma e burgosurve ishin në dieni të asaj që po ndodhte. Sipas mendimit tim, gati 150 prej të burgosurve e dinin se çfarë do të ndodhte, sepse ata arrinin të dëgjonin gërvishtjet dhe të dëgjonin shpimet. Qelitë ishin të ndara nga një koridor qendror që thirrej Broadway. Të burgosurit e bardh ishin në njërën anë, kurse në tjetërën ishin zezakët. Kjo do thotë se të burgosurit me ngjyrë i shihnin këta njerëz kur gërmonin jashtë qelive të tyre. E megjithatë, ata nuk i kallëzuan. Dikush, me sa duket, kujdesej për të mbajtur urt të burgosurit me ngjyrë. Ky njeri ishte Bombi Johnson, Al Caponia i zi Harlemit, i cili ishte burgosur prej mjaft kohësh dhe që shihej shpesh të bisedonte me vëllezrit Englin. Për të fshehur punën e tyre gjatë natës, të dënuarit vendosnin koka dordolecësh në krevatët e tyre. Floku i tyre sigurohej nga rojtoria e burgut ku punonte Clarence. Me të dalë nga qelitë, ata nxirrnin që më parë pajisjet e aratises të vendosura lart në një blok mbi tavanin e qelisë. Plani i tyre ishte mjaft i saktë. Ata nisën të projektojnë një gomone, të cilën e kishin parë në revistën Mekanika për të gjithë. Kështu të katër burrat sajuan një lloj gomone, duke përdorur mushamat e burgut të ngjitura me zamk me njëra tjetrën. U vendosi aratisja të bëjë mbrëmjen e 11 qershorit 1962. Frank Morris dhe vëllezrit Englin nisin orvajtjen për t'u aratisur nga burgu i Alcatrazit. Aty rreth orës 19:30 të mbrëmjes, ata nisin të lirojnë kapakët e gypave të ajrimit. E dinë se kanë edhe të paktën 12 orë përpara. Askush nuk e kishte imagjinuar një përpjekje të tillë arratie. Të tre burrat e dinin se çasti kishte ardhur tani më shumë se kur. Ata punuan me kujdes, por gjatë një gërvishte u krijua një zhurmë që mund të rrezikonte të diktoheshin nga të burgosurit e tjerë apo të zbuloheshin nga gardianët. Do të udhëtonin me pak pajime. Barka e bërgati dhe jelekët e shpëtimit po prisnin për ta lart në taracë. Në aratisje do të merrnin pjesë 4 vetë, por Allen Westi, i cili ishte dhe organizatori, nuk arriti të kaloi një hekur të fort për qeliku në murin e qelisë të ti, duke mos marrë pjesë kështu në festën e largimit. Kjo ishte pika kulmore e 12 muajve të duruara gërmimesh dhe planifikimesh. Saktësisht, në orën 22:30 të mbrëmjes, një zhurmë mbytur ushton përmes qelive. Oficeri Albert Young, duke menduar se zhurma vinte nga spitali i burgut, shkon të kontrolloj, por nuk dallon asgjë. Në fakt, zhurma ishte shkaktuar gjatë zbritjes së mushamave nga çara e taracës. Lëvizja tjetër do të ishte padyshim zbritja nga çatia, dhe për këtë ata zgjodhën oxhakun e furrës për t'u kacavierur poshtë. Kishin me vete litar, kështu që ja dolën mban të zbristin pa ndonjë vështirësi të madhe. Drita e projektorëve të burgut nuk arrinte deri në bregun shkëmbor, ku të aratisurit, veshur me jelekët e shpëtimit të sajuara vet, nisën të fryjnë gomonen. Ende të padiktuar, ata nisën të kasaviren po shkëmbive në udhëtimin e tyre të parë dhe të vetëm të aratisjes. Temperatura e ujit ishte 15 gradë Celsius. Batica ishte në të përfunduar, ndërsa deti relativisht i qetë. Frank Morrisi, Johnny dhe Clarence peshonin të tre së bashku afro 200 kg. Deri këtu gjithçka kishte ecur sipas planit. One thing is for certain, they did not get down. Një gjë është e sigurt.
Ata nuk mbërriten në breg të paqartë se çfarë do të bënin pas kësaj. Madje asnjë e kishin menduar se mund të mbyteshin. Dy vëllezërit Englin, në veçanti, ishin të mësuar me ujin. Dikur, ata kishin shërbyer si roje bregdetare dhe dinin të notonin mjaft mirë. Rreth mesnatës, treburat vozitën në përgji në dritën e hënës së plotë. Ky është edhe çasti ku siguria përfundon dhe fillon puna kërkuese. Alarmi lëshohet mëngjesin tjetër, pak pas agimit, duke u lejuar të ratisurve një avantazh prej 9 orësh. Ata telefonuan sa kaq babain tim nga qendra e kontrollit. I matë më vonë më rëfeu se ai e kishte ngritur telefonin me frikë, pasi kishte një parandjenjë se diçka nuk shkonte. Brenda pak orësh drejt për drejt nga shkëmbi, u mbajt një konferencë shtypi. Pa gjetur rehat në kariget ku ishin ulur, Wardeni dhe asistenti i tij më në fundu detyruan të pranojnë se për herë të parë në historinë e këtij burgu, tre të dënuar ishin arratisur. Fotot të Clarence-it dhe John Englinit, së bashku me Frank Morrisin, u shpërndan në të gjitha organet e shtypit dhe agjensitë e zbatimit të ligjit në vend. Filloi kërkimi. Por pavarësisht nëse të tre burrat do të kapeshin të gjallë apo të mbytur, miti i pathyeshmërisë së shkëmbit do të shpartalohej përgjithmonë. Rohet bregdetare nisën sa kaq kërkimet në gjih për ndonjë shenjë të trupave. Te kontinent arratisja përbënte një lajm të jashtëzakonshëm. Gazetat e San Francisco se botuan lajmin në faqet e parë. Arratisen nga Alcatrazi me një luk. Për të mos u dukur qesharak, Biroja Federale e Burgut kërkon një përgjigje, dhe madje shumë shpejt. Burgu kontrollua funde krye për të siguruar se të tre burrat nuk fshiheshin ende brenda në shkëmb. Në tavanin e qelisë u zbuluaj e leku i papërdorur i shpëtimit i Alan Westit. A ju morë në pyetje, por nuk rëfeu asgjë. Rryma që kalon të Alcatrazin mes natën e 11 qershorit, mund ta kishë shpën gomonën drejtuarës së Golden Gate në hyrje të gjirit, ndaj dhe kërkimi u përqendrua në atë zonë. Por nuk u gjet asnjë trup. Kërkimi shndrohet kështu në një lojë pritje. I vetmi zbulim i rëndësishëm u bën 11 ditë më vonë. Një shuk mushamash prej gome u gjet në vendin e quajtur Fort Concrete, shumë afër urrës. Ishte një elek shpëtimi i bërë vetë, i ngjashëm me atë që u gjet në tavanin e burgut. Ditën tjetër një motobarg e burgut zbulon një elek të tretë. Vallë tre burrat i kishin flakur vetë këta elek apo i kishin humbur pasi ishin mbytur? Ka disa teori mbi atë se çfarë ndodhi Morrisit dhe vëllezërve Englin pas arratisjes. Një teori e përhapur nga Biroja Federale e Burgjeve ishte mbytja e të arratisurve. Ky institucion dëshironte aq shumë që amerikanët ta besonin këtë version. Sipas kësaj teorie, zamka që mbante të ngjitur gomonën u shpërbë. Kështu të tre burrat e gjetën veten në ujë shumë kohë përpara se të mbërrinin në breg. Të arratisurit e kishin vjedhur zamkën nga biblioteka e burgut. Ajo përdori për të ngjitur librat dhe ndoshta nuk e kishin marrë parasysh se do të vepronte në kontakt me ujin. Sipas kësaj teorie, gomonja do të shkatërrohej më njëherë pas nisjes. Jeleku i shpëtimit mund t'i mbante ata për disa kohë mbi ujë, por nga ana tjetër ai pengon dhe të notonin. Të pamësuar me ujin, të tre burrat do të pluskonin derisa trupi nuk do të duronte temperaturën e ulët dhe muskujt do të bllokoheshin. Dy jelekët e shpëtimit që u gjetën më vonë ishin të shfryrë, ndërsa gomonja së bashku me trupat nuk dukeshin gjë kundi në det. Ky ishte varianti historisë që zëdhënësi i burgut, Warden Willard, propozoi për t'i kursyer ndoshta telashe departamentit të tij. Unë mund t'ju siguroj se edhe tre të burgosurit janë të mbytur gjatë tentativës për arratisje. Ne nuk kemi djeni për askënd deri më sot që mund të lëvdohet të rrugëve se ka arritur të arratiset nga burgu i Alcatrazit. Ky variant bëhet i besueshëm edhe për faktin se nëse Englinët dhe Morris ishin arratisur, herët ose vonë ata do të shfaqeshin diku. Ndaj ata mund të jenë mbytur vërtet në ujrat e akullta të gjirit. Por mosgjetja e trupave e bën thuajse të pabesueshme këtë teori për departamentin e policisë të San Franciscos. Nëse ndonjë prej trupave do të dilte jashtë urës Golden Gate, nga eksperjenca ne e dim se ai do të lundronte drejt kepit të marinit dhe në varësi të drejtimit të rrymave apo baticave, do të kontrollonim edhe në brigjet e San Franciscos.
por nëse trupat përfundojnë në gjirin e San Franciscos, për mendimin tim, ata gjenden në të paktën 80% të rasteve. Skuadrat e shpëtimit mendohet se gjenë 4 nga çdo 5 trupa, por me gjithë kërkimet masive në zonën e gjirit, asnjë nga 3 trupat e Frank Morrisit apo vëllezërve të Englinit nuk u gjet. Teoria mbytjes mbetet e paprovuar për faktin se nuk u gjet asnjë trup, dhe me qënë se janë të tre të tillë, për të cilët byroja e burgjeve këngulse janë mbytur, kjo teori bëhet edhe më qesharake. It's getting more and more ridiculous. Teoria numër 2. Taratisurit ja dolën mban me gomonën e tyre. Kushtet e motit ishin në favor të tyre. Në orën 22 të mbrëmjes taratisjes ishte një batice ulët ideale për gomonën e lehtë. Gjatë të baticave të ulta kemi diferencë mjaft të vogël tërheqjeje dhe vërshimesh, çka sjell paksim të rrymave shtytse apo tërheqëse, rrjedhimisht edhe më pak fortë që pengon lundrimin. Të tre burrat ishin të fortë dhe të përgatitur. Distanca nga shkëmbi drejt bregut ishte vetëm 2 kilometra. Udhëtimi nuk mund të ketë zgjatur më shumë se një orë. Gjatë kësaj kohe nuk ishte lëshuar asnjë alarm në shkëmb, dhe askush nuk ishte në kërkim të taratisurve. Problemi i kësaj teorie qëndron në faktin se San Francisco është një qytet i madh. Kësisoj ka shumë pak gjasa që të tre burrat të kenë zbritur në breg pa u vënë re. Vështirë të besosh se ata e kanë marrë gomonën me vete para në sy. Nga ana tjetër, megjithëse çdo centimetër i bregut u kontrolluar për ndonjë gjurm, nuk u gjet asnjë shenjë. Ekziston megjithatë një mundësi e tretë intriguese. Taratisurit mund t'i ndihmuar nga një varkë e cila po i priste në gjit. Gjatë natës bregu i San Franciscos përshkohet nga mjaft barka të vogla peshkimi. Ato vozisin pa u vënë re. Askush nuk u vë veshin barkave të vogla tek gjiri. Të vetmit që bie në sy janë tragjetet e mëdhenj. Dhe nëse në zonën e Alcatrazit do të ndodhej ndonjë barkë e vogël, vështirë se ndokush do e kishë vrarë mendjen për këtë. Të tre të dënuarit mund t'i kenë bërë shenjë barkës për para se ata të linin bregun e burgut. Si pas një raportit FBI-s, një prej policëve jonë detyrë, kishte pikasur një barkë të vogël peshkimin në veri perëndim të shkëmbit, rreth 15 minuta afër mesnatës. Me të ipur në barkën e shpëtimit dhe duke lënë pas Alcatrazit, taratisurit hedhi në ujë lekët e shpëtimit, të cilët nuk do t'u nevojiteshin më. Për të gjitha këto duhej organizim. Bombi Johnson njihej për lidhjet e tij të korruptuara. Duhet të ketë qenë mjaft e lehtë për të që të organizonte një ndihmës të vogël jashtë gjirit. Kjo do të shpjegonte edhe takimet e tij të shpeshta me Englinët përpara aratisjes. Barka ka kaluar më pas poshturës dhe deri në të gdhirë, ajo mund të ketë shkuar në një rrezë largësie prej 60 kilometrash. Tre peshkatarë që kthehen nuk zgjojnë kurfar interesi. Për më tepër, që ata ishin larguar kufirit shtetëror shumë më parë se ikja e tyre të diktoi. Të vozitësh 50 apo 100 metra është shumë e lehtë se të vozitësh 2 milje gjysmë. Kështu unë besoj se ata i priste një barkë. Kjo ka kuptim, është logjike dhe është rruga më e sigurt për të rrëtisur nga Alcatrazi. Dosja është ende e hapur. Vëllezërit Englin dhe Frank Morrisi nuk u gjendën dot kur. Por teoria e arratisjes së tyre u bë edhe më e besueshme kur vetëm 6 muaj më vonë u shënua një tjetër arratisje nga shkëmbi. John Paul Scott ishte një i dënuar me 50 vjet burg për vjet e banke. Daryl Lee Parker ishte i dënuar me 30 vjet për rëmbim personi dhe vjet e banke. Të dy këta kriminel vuanin dënimin e tyre në burgun e Alcatrazit. Scotti dhe Parkeri punojnë të dy në kuzhinën e burgut. Ata thurin një plan për të kaluar përmes shufrës së ndryshkur të dritares së lartë të kuzhinës dhe më pas të zbresin në bregun e Alcatrazit për të notuar drejt lirisë. Aratisja e Englinëve e kishte thyer monotoninë e shkëmbit, pathyeshmëria e tij tashmë kishte marrë të tjetën. Veglat e tyre të punës ishin tepër origjinale: spango, ujë dhe ilaç plur. Spangoja e thjeshtë ishte me të vërtetë një gjetje e mpret për aratisjen. Dritarja ndodhej 3 metra lart mbi dyshemen, dhe kjo e bënte të vështirë punën, por nga ana tjetër ishte jashtë kontrollit të rrojeve.
Spangoja e lyer me ilaçin pluhur vepron të si shar. Kjo pun kërkon ko, duaj durimi madh, por dal nga dal, një ruvije vogël në shufrën e vjetër, sa vinte dhe bëje gjithnjë më e thellë. Dritari ambuloje nga një kull vrejtimi aty afër, kështu që të dy burat mund të punonin pa u diktuar gjatë ditës. Në atë kohë nisi të qarkullonte një thashë them se Alcatrazi do të mbyllej shumë shpejt, kështu që puna u kthye në një garë kundër kohës. Pas muajsh punë këmbgulse, John Paul Scott dhe Daryl Lee Parker kryen narratisjen. Ata zbritën poshtë në bodrum për afro 10 minuta dhe vijuan përpjekjet për narratisjen, derisa nuk u kthyen më. Pasi ngjitën murin 4.5 metra të lartë, ata u drejtuan nga deti duke kaluar përmes parabregut shkëmbor të Alcatrazit. Mendohet se Scotti ka përdorur doreza plastike operacioni me shpresën se do ta ndihmonin të pluskonte. Ata i futën dorezat e fryra brenda xhaketës. Edhe një herë të dënuarit ja dalin të zbresin në bregun shkëmbor të Alcatrazit, duke sfiduar mbikëqyrjen e vazhdueshme të rojeve inteligjente. Deri në atë kohë dhe pas ratisjes së englinëve, askush nuk kishte thyer ndonjë rekord për të notuar përmes xhirit. Është mes dimri dhe ky është njak dëshpërimi i këtyre njerëzve. Unë mendoj se askush nuk futet në ujë me iden se do të mbytet, por me besimin se do t'ja dalë mban. Uji ishte shumë i ftohtë se 6 muaj më parë kur ratisën englinët. Por ndërsa të dy burrat nisen drejt bregut të San Franciscos, Daryl Lee Parker kërkon tashmë më tepër të mbijetojë të ftohtit se të ratisen. Pas 10 minutash agonie në ujin e akullt, ai zvaritet nëpër një shkëmb të njohur si Alcatraz i vogël, vetëm 100 metra larg ishullit të madh. Ishte me fat, sepse në baticat e mëdha shkëmbi mbulohet plotësisht nga uji. Më vonë, Parker kapet nga rrojet i gjallë dhe vetëm kaq. John Paul Scotti duket se ishte më kokfort, ose ndoshta frika e 50 viteve të tjera dënimi prapahekurave i jepte atij më shumë forcë. Ai noton për 80 minuta përmes xhirit në drejtim të qytetit. Batica që ishte duke ulur i kushton atij edhe 2 kilometra më shumë not, duke shtyr kështu drejt gojës së urës. Më tepër i vdekur se i gjallë, ai përplaset më në fund në bregun e një plazhi në Fort Point. Alarmi ishte lëshuar që kur Scotti ishte duke notuar në ujë. Përsëri rojet bregdetare ndërmarrin një aksion të madh kërkimi, por John Paul Scott arrin të dalë në breg pa u diktuar. Disa adoleshentë që gjetën në breg menduan se kishte vdekur, pasi ishte hedhur nga ura për vetvrasje. Ata thrasin në ndihmë një ambulancë dhe pikërisht në atë çast Scotti diktohet dhe arrestohet përsëri. Ai kurohet në spitalin e Lettermanit, ku e merr shumë shpejt veten. Nëse Scotti ja doli të notonte i vetëm përmes xhirit në mes të dimrit, englinët dhe Frank Morrisi, patjetër që duhet t'ja kenë dalë mban të ratisen nga Alcatrazi me një gomone, si dhe ndihmën e miqve brenda burgut. Këmbetet një prej mistereve më të mëdha të pasgjidhura, por unë vërtet mendoj se vlezrit, englin, ja kanë dalë mban të ratisen dhe se ata janë ende gjallë. Pas dy ratisjeve në 6 muaj, reputacioni i shkëmbit u shkatrua. Autoritetet federale nisën transportimin e të dënuarve në burgje të tjera më moderne të vendit. Një prej tyre ishte Bombi Johnson. Ai vdiqi 6 vjet më vonë, duke marrë pjesërisht me vete sekretin e ratisjes së vëllezërve Englin dhe Frank Morrisit. Dhe si për ironi të fatit, Alcatrazi nuk kujtohet sot për sigurinë e tij të lartë, por për ratisjet. Të mposhtë sistemin kërkon një mendje të ftohtë dhe një stil të veçantë. John Dillinger i kishte dyja këto cilësi.
Dillinger thoshte se un tymos shumë pak, nuk pi shumë dhe i vetmi vesë që kam, është se e kënaqem kur vjedh banka. John Dillinger lindi në vitin 1903 në një zonë fshatare të Indianës. Jeta në perëndim ishte e vështirë. Në moshën 21 vjeçare, ai kapet duke vjedhur një ushimore. Nën vitet që pasuan i kalon në qendrën e reformimit të Indianës. Kur lirohet në vitin 1933, epoka e gangsterëve ishte në kulmin e lulëzimit. Ai vendos të bëhet pjesë e kësaj epoke. Dillinger sapo ishte liruar nga burgu, vetëm pak përpara se të vjedhte bankat. Dillinger kalon 14 muaj mjaft zbavitëse duke vjedhur banka. Ai kishte fituar tashmë statusin e një njeriu të famshëm, përpara se televizionet dhe gazetat krijonin yjet e kohës. Gazetat u çmendën pas John Dillinger. Ai bënte ato të shiteshin. Në një kohë kur paratë thuajse mungonin, njerëzit vështirëse mund të përballonin të blinin një gazetë. Por megjithatë, ata arrinin të mblidhin disa monedha për të blerë një gazetë, nëse në faqe të parë botohej ndonjë akt heroik i John Dillinger. Në janar të vitit 1934, John Dillinger vret policin William O'Malley në Chicago, duke u shpallur kështu një nga kriminalët më të kërkuar të Amerikës. Dillinger kapet përsëri dhe sillet në Chicago. Ai do të gjykohet për vrasjen e një polici. Lake County, në të cilën ndodhet Dillinger, është i rrethuar si një burg i sigurisë lartë. 50 rroje dhe policë kanë rrethuar godinën ku ndodhet i burgosuri i famshëm. Gruaja e policit O'Malley, e cila e kishte parë të shoqin të qelloi nga Dillinger, betohet se ai nuk do të arretiset më kurrë. Gjatë arrestimit, Johnny zbavitet duke qenë në qendër të vëmendjes. Megjithëse rrezikon të ekzekutohet në karrigen elektrike, ai buzëqesh para fotografëve. Sjellja e tij tepër e qetë do të mund të shpjegojë vetëm disa kohë më vonë. Vizita e parë ishte ajo e avokatit të tij Louis Pickett. Louis Pickett ishte avokati i Dillinger. Ai ishte një tip shumë dredharak, një avokat tipik për gangsterët. Ndërsa policia patrullonte nga jashtë, John Dillingeri, buzagaz, thurte plane me Pickettin për arratisjen më spektakolare të kohës. Qelësi i këtij plani do të ishin një pistolet prej druri dhe një roje e korruptuar. Kështu sipas planit, John Dillinger mbante fshehur një pistolet druri në qelinë e tij të burgut, e cila ishte tërësisht artificiale. Arma u fut fshehur azi nga avokati i tij Louis Pickett me ndihmën e një gardiani të quajtur Ernest Blank. Dhe kështu Ernest Blank futi fshehur azi armën false në qelinë e John Dillinger. Dillinger mendonte të arratisej vetëm me një pistolet false dhe të shpëtonte 50 burrave të pajisur me armë të vërteta. Vetëm 6 javë pas arrestimit, Dillinger ndërmer aksionin e arratisjes. A ishte në qeli, kur aty kalon gardiani i turnit, ishte një burr i vjetër që pastron të qelit. Dillinger pasi afrohet, e mbërthen dhe i ngjesh pistoletën prej druri në brinj, duke e kërcënuar se do të qelonte nëse nuk do të hapte derën. Kështu portieri Sam Cahon bën si që thotë. Pasi hap derën, Dillingeri e shtyn përsëri brenda në qelin bosh. Më pas, Dillinger pyet me qetësi për planimetrinë e ndërtesës së burgut. Ai vazhdon kështu lojën me pistoletën false dhe me rojet e tjera dhe më pas i mbyll të gjithë brenda. Ecën drejt nevojtoreve, ku shek gruan e Wardenit, Irene Bakerin, dhe mbyll edhe atë brenda. Dillinger arriti të kyç mbi 30 persona brenda qelive. Për masat e korrupsionit brenda burgut nuk do të merren vesh asnjëherë. Por në çastin kur Dillinger i drejtohet makinës së mbushur me benzinë të sherifit Lillian Holly, askush nuk mund të dyshonte më se ai kishte paguar për të gjithë planin e arratisjes. Pikërisht pas kësaj, Dillinger bën një gabim. Ai kalon me makinë kufirin shtetëror dhe drejtohet për në Illinois. Duke kaluar kufirin nga një shtet në një tjetër, a i shkeli një prej statuteve të reja federale, atë të kalimit të palishëm, për t'ju shmangur në ndjekjes penale.
Ky gabim e bëri arratisjen një çështje federale, çka solli agjentët e FBI-s në terren dhe angazhimin e qeverisë federale në përpjekjet për të kapur të arratisurin. Drejtori Hoover duke mbikëqyrur poligonet e qytetit. Edgar Hoover dhe të famshmit agent armatosur bëhen tani pjesë operacionit të kërkimit për kapjen e hajdutit të bankave. Hooveri emëron agentin special Melvin Parvis për të drejtuar operacionin e kapjes. Sipas gojdhënave dhe thashëthemeve brenda dhe jashtë FBI-s, Zoti i Parvis ju dha me mishë me shpirt ndjekjes Dillingerit, duke marrë pjesë personalisht në çdo operacion. Parvis i dështoi në operacionin e parë në Little Bohemia Lodge. Pas një dy luftimi të gjatë me policinë, Dillingeri arrin të shpëtojë më së miri, duke lënë dy të vdekur nga pala tjetër. Arratisja rriti edhe më shumë reputacionin prej kapadaiu guzimtar të Dillingerit. Dillinger i dukej vetja si Douglas Fairbanks, përpiqej të mbahej dhe vishej mjaft mirë. Ishte skimatar dhe i pashëm dhe tregohej i sjellshëm me femrat gjatë vjedhjeve, duke konsideruar veten një tip kavalieri. Më 2 qeshor, vetëm 20 javë pas arratisjes së tij të bujshme, Dillinger shkon në teatrin Biograf në Chicago, i shoqëruar nga dy femra. Ishte shfaqja e filmit Melodrama e Manhattanit, që bënte fjalë për një gangster magjepsës, rol ky interpretuar nga Clark Gable. Anna Sage banon shumë afër teatrit Biograf. Ajo do të njihet më vonë si zonja në të kuqe. Polly Hamilton është e dashura aktuale e Dillingerit. Ndërsa filmi mbaron aty ku Clark Gable ecën drejt karrikës elektrike, Dillinger nuk e di se Anna Sage i kishte telefonuar Melvin Parvesit herët atë mbrëmje. Agentët e FBI-s janë duke pritur jashtë teatrit. Në orën 22:35 të mbrëmjes, Dillinger del nga teatri me Paul Hamilton në krah dhe Anna Sage në krahun tjetër. Sage vetëm sa e ka prekur Dillinger. Ajo e dinte fare mirë se çfarë po ndodhte. Anna e tërheq Paulin nga njëra anë. Dillingeri ecën përpara dhe zbulon se ka rënë në grask. Fut dorën në xhepin e djathtë, por qellohet të paktën 2 herë dhe vdes gjatë rrugës për në spital. Agenti i FBI-s e kishte kapur njeriu e tij. He was on scene at the time. Parvis ndodhej aty kur Dillingeri u qellua ndërsa dilte nga teatri dhe më vonë shkoi në morg, ku bëri dhe një foto përpara trupit të pajet të Dillinger. With Dillinger's corpse. Një nga plumbat e kishte shpuar në kokë dhe kishte dalë poshtë syrit të djathtë. John Dillingeri kishte realizuar një nga arratisjet më të mëdha të kohës së tij, por ai vdiq vetëm 20 javë më vonë.